tiri është ka dalë kundra medet, jo sepse është prishur me, se janë taj e prishur vërtet, pra është para shumë kosh. Nuk e ka problemin aty, problemin mërtit është që çështja të rikthehet në SPAK, tani që Arben Kraja nuk është më drejtori SPAK-ut. Sepse avokatët e mërtit, mbrojtja e mërtit, e ka akuzuar Arben Krajën që e ka pasur të pilotuar hetimin dhe ka dashur të mbyllë dosjen para së dikte, siç e mbyllë dosjen para së dikte, që të ta çojë në SPAK pa duke dënuar më shumë mërtirin, duke lënë gjithë prijeshin mërtirit dhe Stela Gugallës edhe Zotos, pa përfshirë të tjerë që janë përgjegjës. Atëherë mërtiri thotë, nëse më dënoni mua që nuk e kam emri fare, fare se s'kam as gjikundi, atëherë të rikthehet çështja, të dënohet ose njëri nga Stela Gugalla o unë, o Krodian Zoto, sepse nuk ka mundësi që njëri se ka emrin dënohet. Dhe për këtë futja metaj si hjalka me dobët e zinxhirit, që kishë me cilë, për cilin kishë disa fakte vetë, ose pretendon dhe se ka fakte vetë. Dhe pra, futja Ametaj nuk është çështje për të dënuar Ametaj, është për të rrëthyer çështje. Pra Ametaj me këtë deklaratë... Për të rrëthyer çështje në SPAK dhe për të rishirtuar dhe për të dalë me dënime më të ulta për këta dhe për të zgjeruar rreth dënimeve. Po. Nuk është inat personal apo sulm personal i tij. A ka këtu mbështetje politike? Kjo është çështje i duket evidente. Po përderisa Ametaj nuk është i pafajshëm në këtë punë. Patyshim. Nëse ne flasim që pronari i senatorëve është Mirel Mërtiri dhe Ametaj ka qenë majzori me Mirel Mërtirin dhe ka bërë një aksident atje etj etj, domethënë që ai e njifte personalisht dhe e ka pranuar që një personalisht. Pra, që ai ka një lloj ndikimi këtu, që ka ai ka dorë në këtë gjë, sigurisht. Shtoi pastaj faktin që e dyta, për të dhënë kësaj përgjigje kësaj thotë Kloti. Nuk është se senatorët e kanë sulmuar Ametaj. Tani, inscenatorët e kërkojnë Ahmetin, unë e kam thënë këtu të juve, inscenatorët e kërkojnë Ahmetin për të rihapur dosjen e tyre. Pra, qëse dosje e inscenatorëve, unë mbyllë për shkuar në gjukat, në kohën që ishte Arben Kraja drejtor i SPAK-ut, këta kërkojnë që çështja të rikthehet tani që Arben Kraja nuk është më drejtor i SPAK-ut, sepse mendojnë që në kohën e Arben Krajës çështja u pilotua kundër Mirel Mërtirit dhe Stela Gugallës për të fshehur të gjithë fajtorët e tjerë. Dhe ata kërkojnë të hapet çështja Ametaj, që të shkojë përsëri në SPAK dhe akuzat për këta të dy. Të mos jenë kaq të rënda ose mos jenë për të dy, sepse o është njëri të fajtorët dhe o është tjetri dhe kjo është logjike, që ose është njëri ose është tjetri, s'mund të jetë të dy, ose është ai që është ligjërisht atje, ajo që janë marrë të dy të pandehur, edhe Gugalla, ose është në Mërtiri, se s'mund të jenë të dy. Janë marrë të dy. Po s'mund të jenë pra të dy, sepse Mërtiri se ka emrin asgjikundi. Ata pretendojnë që kjo është lojë e bërë Kastile që të fshihen të gjithë fajtorët e tjerë, të dënohen këta shumë dhe të hanë vetëm këta që janë pa mbrojtje. Që janë Lefter Koka, Arqi Blago, Mërtiri dhe familja e Mirel Mërtirit dhe ky Klot Zoto. Dhe këta tani janë ngritur këmbët dhe po bëjnë çështjet për Ametajin, jo për të dënuar Ametajin, se këta se kanë dorë për të dënuar Ametajin. Këta duan vetëm të japin çështje të rishkojnë në SPAK, të rishqyrtohet dhe kur të shkojnë në gjykatën speciale, të shkojë me një pretens tjetër, me një propozim tjetër të prokurorit që të mos dënohen këta me nga 25 vjet, por të dënohen më pak dhe të dënohet vetëm njëri. A kupton? Kjo është ideja. Pra ti je shef, ti je shef thjesht. Nuk kemi luftë, sepse ata kanë fuqë Klodian Zoto. Klodian Zoto akuzohet për të njëjtën akuzë që ka për Kokën, akuzohet për Ametajin. Pra nuk i shtohet dënimi Klodian Zotos, sepse Klodian Zoto ka të njëjtat akuzat të dy inceneratorëve dhe të treti që është në ndërtim. Pra nëse Klodian Zoto akuzohet për atë që akuzohet për Lefter Kokën, ai e pranon me dëshirën e vet që të për të njëjtën akuzë akuzohet për Ametajin, sepse dënimi i tij nuk rritet, ndërkohë që çështja rikthehet. Klodian Zoto do marrë të njëjtin dënim, por do ulet dënimi për Gugallën dhe për Mërtirin. Pra, kjo është ideja që është bërë kë Ametajit. Nuk është se ka ndonjë, sigurisht që ata janë prishur rrugës, ata kanë qenë bashkë tek Elbasani, kanë qenë bashkë. Nuk e di kanë qenë bashkë, por që nuk kanë qenë kundërshtarë tek Elbasani. Nuk e di për Fierin, po te Tirana pastaj ka plasur një te Tirana është çështje tjetër pastaj. Te Tirana është futur tjetër kush. Ktu është problemi që a është Ametaj personazhi kryesor me Elbasanin që ka bërë të gjë? Jo, sigurisht. Problemi ynë gangrena jon sot është Tirana, është Rion Velie. Këta tani na kthejnë, po merren me Elbasanin sikur ka zbuluar në gjithë madhe, ndërkohë që këtu vazhdojnë të paguajmë 80 euro.
Pra ti, dhe thu s'ka asgjë. Okej, ti thua që kjo është thjesht një luft apo zhurmë e nisur nga dy personazhe që dalin në letrën e senatorëve dhe Ameta në këtë rast është dem kolateral. Mendon që nuk ka problem me letuket. Nuk mendon që mund të ketë diçka më sipër pra një hetim që ndoshta është orientuar apo është nxitur nga më sipër se nuk mendoj që dy personazhe që tashmë janë në arratit kishin këtë fuqi që të vinin në lëvizje, po themi Spakun. Ata vënë media në lëvizje. Po ta shikosh. Ata vënë media, shikosh. Po ta shikosh hetimi i Spakut duket si i dirigjuar, nëse ti merr mënyrat apo më saktë etapat kronologjike se si u shkua deri në këtë pikë, u lëshua në fillim po themi mbrojtja politike ndaj Ametajt, pra u shkarkua nga posti i zëvendës kryeministrit, u lëshua mbrojtja politike, u shkarkua nga funksionet politike në Partinë Socialiste dhe pati disa sinjale të zotit Rama, disa shkelje syri që nëse do isha unë prokuror, këta do e kishin shumë keqe gjëra si këtë lloj. Pra, këtu nuk, pra, këtu nuk mund të qëndrojnë të dyre. Se, fregom mua, dhe e shkjo, që, mos me ndoni që, të në nërgjore të qikus për arsye shnesore, unë do të përdojnë për arsye të tjera. Për pak kohë, jo për pak kohë, sigurisht. Pra, do shta vetëm për këtë emision. Provizora për shkak të shumë ditës. Pra, ideja është të mbaroj. Ideja është kjo, që kjo sigurisht i reflekton politikën. Pse themi ne që nuk investigohet inqeneratori i Tiranës para që ka prioritetin, se paguajmë të një rondit. Që bëndë vetëm kapsulim të mbetjeve dhe jo incinerim. Do me thënë, sa gjonë në muaj inqeneratori i Tiranës, janë gjonë në Elbasan dhe në Durrës dhe në Fier bashkë. Pse nuk investigohen ato? Sepse ka një mbështetje politike. Dhe kjo mbështetje politike drejtohet edhe të presionin dhe Spakut për Ametaj dhe jo për ata që është po shpenzojnë sot 8.000 euro kotë. Pra, ajo që ideja është që jo se Ametaj është falë. Jo se Ametaj është sepse u veçua çështja për pjesën e katër ministrive dhe vendimin e Këshillit të Ministrave. Sepse duke qënë se denoncimi ishte bërë në 2019, në përgjithsisht çështja e inceneratorëve ka nisur në 2014 dhe 2016, vepra penale e shpërdorimit të detyrës, duke qënë se ka një afat 5 vjeçar, ishte në prag të afatit të tejkalimit, të parashkrimit të kësaj vepre. Dhe prandaj Spaku detyruar në një farë mënyrë të mbyllte për pjesën që i ka provat dhe faktet, dhe të vazhdonte procedimin tjetër për personat e tjerë. Shehet deklarimi pasurisë, është një vepër penale që dënohet në më shumë se 12 vjet. Patjetër, po. Pra, në qoftë ti e ke edhe këtë akuzë, atëherë ti nuk ke ndonjë nxitim për Ametën. Jo, jo, e ke fjalën për pjesën e Ametën, për pjesën e parë të personave që u vënë zyrtarisht në pozicion. Po, dile kam se. Jo për pjesën tjetër. Ai ka qenë bashkëpunëtori im, kam punuar me të për një periudhë kohë të gjatë, dhe këto gjëra që dalin, në qofshin të vërteta, gjë që do të thotë prokuroria, më vjen shumë keq. Të vjen keq? Më vjen shumë keq, por nuk e ndihmoj dot. Nuk do të desha të isha në pozicionin e kryeministrit. Pse? Që të pretendoja të bëja gjukatësin. Ai, për mua, sugjerim, si që kam sugjeruar në vazhdimësi 9 vite, të bëj atë që bën më mirë, kryeministrin. Gjukatësi është çik i sikletshëm, duhet të njohësh procedurat. Nëse unë do kisha bërë rolin e gjykatësit, gjërat do kishin qenë shumë më keq për ata që duan që unë të bëj gjykatësin. Pra, ka dyshime që në këtë rast kemi të bëjmë me një drejtësi me një regji. Keni ndonjë gjë konkrete për këtë element që unë po përpiqem të shtoj? Ideja është kjo, se unë sot e të opozita, që kanë dalë në mbrojtje të Ametaj disa e të tjera. Në qovë se do ndodhë kjo, që ne themi që, shiko, se do rikundre Edi Ramës kërë, dhe ka me Edi Ramën, atër e shdeci me regji. A ka përgjësi Ametaj për një senatorët? Ka përgjësi në vetë. A s'kush nuk mund të ndalë në mbrojtje Ametaj për të qështje? Nuk mund të mbrojnë njëri Ametaj për adresis. Jo, s'ka lidi më fare. Ametaj shiko, për adresis nuk e mbrojnë do të asë opozita sot, dhe nuk ka pse marr as kosto të opozitës sot. E gjithë, për sigurisht. Por, dhe Berisha e sot i bënde thirje që buhu i penduar ti se të tregohet i ramën. Nuk i ndet do të njëri mbrojtje. Ideja është... Po, po, si da duke sigur flinë e shkëretur në rastin e Ametajt. Aty ku ne kuptojmë që Spaku ka një
intimidohet nga qeveria është kjo, që këtu shpenzohen 80.000 euro në ditë për insenatorin e Tiranës, për groposje plerash, që kushton as 12 euro, 12 euro është reciklim plus groposje. Vetëm për groposje, që as 8 euro. 29 euro është totali, 29 euro. 29 euro për tonë është kur ka djegje, ndarje, djegje dhe groposje. Ne kemi, po pra kapsulimi, po groposje dhe kapsulim. Groposje, kapsulim. Pra, kur, ne nuk paguajmë as 12 euro, zglene i shërbimi që marim sotur plera dhe paguajt 29 euro. Dhe paguajmë 8.000 euro në ditë për këtë gjë. Dhe spagu, nuk e quen emergjens këtë gjë, po quen emergjens të mërët në faturat e hotelit, 1500 euro që ka paguar Ahmedaj. Por ama, kjo nuk e bënd pa fajshëm Ahmedaj. Kjo fajson spagu. Pjesa Ahmedaj, betet pjesa Ahmedaj. Lidhjet e ti me insenatorët, njohjet e ti me ata që i kanë sjellë insenatorët këtu, dhe gjitha këto, si çdo antar i kabinetit i cili ka pasur diçka në dorë. Ajo që juve nuk kishit te koncerti, është kjo. Që Ben Ahmedaj tha, që unë nuk jam aq i fuqishëm, sa 17 vendime sa janë ato, që 17 firma të futen në një ditë në bledhjet e qeverisë në datë 16 dhjetorë. Pra, kjo është e vërtetë e ti, dhe kjo është ajo që duhet të jetoj edhe spaku, po spaku nuk e donë këtë,